Avis. Тоді в Кумір я так наклався цей кантон і тоді та парува. Мені фестиваль на Крючуте Тінтон, Дашо і на Тіран. Де фестивалі сі кишнаду на місяку на шитаке про етенга діаспора. І ще не в Лерсін і Бечан, про кто скей, про кто фестиваль, на тоді в Кумір по етенга плідрит, на едукаторі татюре, që me përpjekje dhe sakritica kanë ardhur deri në këtë skenë dhe kanë përgatitur fëmijët e tyre i kanë frymëzuar dhe edukuar me dashuri për aktin e popullit, me dashuri për rrëmjet e tyre. Çmimet në këtë festival janë të drejta, të dyta dhe të para, në 5 disiplina. Në pletar i juris, zoti Bahtiar Çela do të tregoj për çmimet e treta. Për çmimet e treta, nëse jeni gati, ndërsa zoti Shefi Saliu do të flasë për çmimet e dyta, pra për artistët e rinj që kanë zënë vendet e dyta në këtë festival, në të 5 disiplina, dajte më shumë, si janë disa. Dhe profesoresja e Bashkisë Tiranës do të japi çmimet e para. Tani, në momentin që ju jeni të përgatitur, ne jemi të pavëruar të presit, kështu që nëse mund të nisim me çmimet e treta, dhe që ta një këtë të parë. Atëherë, mund të mikrofon atëherë për ju, u dhëroni. A te kryetari juris, zotë Budi Majdari, ndoshta ka një fjalë për pylëse të këti festivali. Dhe si poet, ndoshta ka shumë poetik dhe shumë romantik dhe shumë rëmzim nga gjithë kjo që pamë në të skenë të paharuar. Të dashur pjesëmarrës, jemi të lumtur të prezantojmë çmimet e këtij festivali në një mundi krijuar nga të gjithë ju për të shkuar më parë aktin tonë. Duke qenë popull gjithmonë më të dashur, ne nuk kemi kushtuar dhe nuk do të pushojmë, si që të regonë të vëgjarja sotme, për të shkanë për para aktin tonë me shpirtin e bukur e krijuar që kemi. Tani do fillojmë çmimet e treta në secilën ndjenjë të këtij festivali dhe u po jap fjalën zotit. Falënderit shumë, të dëruar pjesëmarrës nga të gjitha katërit pas disiplinat, mendoj që këta fëmijë vërtet sot në kanë inkurajuar dhe me punën e tyre kanë dërguar shumë sukses, andaj pa humbur kohë se kemi pritur shumë dhe të shkojmë me njërë me vlerësime që ka marrë juria si trup profesionale për të vlerësuar të këta fëmijë të cilët jashtëzakonisht janë paraqitur mirë në këtë festival në edicionin e 7. Çmimi i tretë për valën më të bukur shkon për ansamblin e këngëve dhe valëve Kemal Azizi Viti, Kosovë. Çmimi i dytë për valën më të bukur Shqipe shkon për qendrën kulturore të fëmijëve të Fierit. Pashtu qmimi 2 për valën kemi për të jusë i ka qenë konkurencë jasë në kërë ishte mirë, shkon për grupin P dhe E grup, nga Vlora. Për vendet e para, në të ilesojmë më vonë, shkojmë vetë në vendet e treta dhe të dyta. Qmimi 3 për interpretimin e më të bukur të
këngës Shqipe. Shkon për qendrën kulturore të këmijeve tjerë, Laura Anita. I ftojmë shkejt për pasusit në skeqit të marrë qmimet. Po ashtu shmimi tretë për interpretime në të bukur të këngë shkolla dhe për qendrën kulturore të këmijeve Bulqis, Misiana Leoni, Nikoli. Profesore. Shkojmë me kategori tjetër, në radhë shmimi... Kjo është e fjerë. Laura. Shmimi i dytë i këngës në të bukur shkon për grupin e ardhëshëve të Italis, Persa Dushaj. Laura Mita, i tu se e tjimë për interpretim të mames? Shmimi i tretë për interpretimin instrumental në të bukur shkon për Shqipe dhe Drenice Strenas. Shmimi tretë. Dojnë për pasu dhe të vinë. Profesor që që t'i gjënë emri, vinë marën shmime. Shmimi dytë për interpretimin instrumental në të vinë, vjen për qendrën kulturore të familje Bestidja Leshë. Drenasi, instrumentista. Shmimi i tre për kostumi më të bukur shkon për qendrën kulturore të fëmijëve Has. Shmimi i tre për kostumi më të bukur shkon për PE Grup Vlorë. Shmimi dy për kostumi më të bukur shkon për shkollën Ibrahim Azreku, Kosovë. Shmimi dy për kostumi më të bukur grupi Bulqiza. Grupi Bulqiza, po. Shmimi tre për recitimin më të bukur shkon për ansamblin PE Grup Vlorë. Nërsa shmimi dy për recitimet të bukur shko për ansamblin Shkoda i Ibrahim Azreku vjen me shmimi. Shmimi dy për recitimin më të bukur shko për ansamblin Benda Dorentina Murati. Të dërruar pjesëmarrës, e kemi këtu edhe përfaqësuese nga Bashkia, e cila do të bëjë dorëzimin e çmimeve të para të këtij edicioni të 7. Me përshëndetje veçantë për Bashkinë e Tiranës. Për zonën Prandera, i dua përkitje të madhe për mbështetjen e tyre financiare dhe morale në këtë eveniment të 7 të festivalit tonë për fëmijë. Vazhdojmë me çmimet e para. Shmimi parë për interpretimin instrumental në të bukur shkon për qendrën kulturore të fëmijëve Hasi. Shmimi parë për kostumin në të bukur shkon për grupin e Çamëris Vlorë. Recitimin më të bukur shkon për ansamblin Zëri Llapushës Malishev
Vesa Rudi. Marisheva, ku është përpasu si Marishevës, Vesa? Okej, ndërko të vim, të dojë të rjeqin e qmini. Dhe në vazhdim qmini parë për valën më të bukur shkonë për ansamblin Nën Teresa Trento Itali. Qmini fundit që është në kategorinë e interpretimit më të bukur të këngës shkonë qmini parë Shëshia Kulturore Artistike Komorani, këngëtari Adonis Gashi. Vesa Rudi, cene kemi në një shëves, ja të rëzën bashkia, që e Vesa. Në të gjitha disiplina kemi nga vetë një nga mirë njohje për të cilat është kërdojës jo për në shmime certifikatat e vërësimit nga autorja projekti Zonja Zamira Koranqe do vazhdoj me rrëndë që ljutëm për pasuset i bëjtë rrëshë sa më shpejt se pa shumë për të gjitha ansamble. Interpretimi me bukur i valës grupi Art Akademia Plus Flore. Interpretimi më të bukur të valës shkollës Suk Dyra Roskovec. Interpretimi më të bukur të valës Shëshria Zërela Poshtë Saranuk Marishevë. Pre interpretimi më të bukur të valës grupi Shqipet e Drenises Drenas. Pre interpretimi Marcia e Jona dhe Sinami. Pashtë të dojnë të përtim të bukur të këngës Alma Palushi. Për të përtim të bukur të këngës Adonis Gashi. Për të përtim të bukur të këngës Laura Mita. Për interpretimet të bukur instrumental, Redi Toska. Për interpretimet të bukur instrumental, grupi Kajtërsia, Tiran. Për interpretimet të bukur instrumental, po ashtu Shëshiria Kulturore Artistike Komorani, Komorani. Për interpretimet të bukur instrumental, grupi ŠKF Has. Për interpretim të bukur në recitim Daniela Muçaj. Për interpretim më të bukur në recitim Amarna Beçaj. Për interpretimin më të bukur të këngës jepet Enes Vishi. Për interpretim më të bukur të këngës i jepet Liliana dhe Leand Nikoli. Për interpretimin më të bukur të këngës i jepet Jehona Limaja. Për interpretimin më të bukur të këngës i jepet Aurora Koleci. Për interpretimin më të bukur të këngës i jepet Gresi Lita. Për interpretimin më të bukur të valës grupi të shkollës Bajram Curi Drenovc Manishev. Për interpretimin më bukur të valës grupi të shkollës Ibrahim Mazreku Drenovc Manishev. Për interpretimin më të bukur të këngës i jepet Klevis Hysko. Për interpretimin më të bukur të këngës pashtu i jepet Ardena Zhëmbaj.
Ku se interpretim në recitim i për Egi Lajthia. Për interpretim të nukur në dhanës jepet Ana dhe Angje Rati. Për interpretim në të nukur në këngës jepet Leonardo Geca. Pashtu për interpretim të nukur në këngës jepet Erenis Domi. Për interpretim bukur të këndës dhe recitimin, Aurora dhe Amelia Koleci. Dhe për interpretim në të bukur, pra kjo është edhe e lezuar dhe gënd, të dërër pranishën të tojë ishin nga autorja e festival zonja Zamira Koranqe, në tashmonim me bashkin e Tiranës i Pandirishma. Nuk e dim se çfarë kanë, se nuk janë